Nuk ka kaluar në dakordësi të plot propozimi i emrit të ambasadores së re në Greqi. Nuk më vete asgjë tjetër, përveç se ju uroj punë të mbarë, zonja Hajdaraga. Luela Hajdaraga, vajza e ish-ministrit të ndjerë të mbrojtjes Luan Hajdaraga, pati zë kundër në komisionin e jashtëm parlamentar, ish-ministrin Ditmir Bushati, i cili fillimisht kërkoi krijimin e vakancës nga presidenti. Praktika e vendosur në kushtetutë në ligj imponon që duhet të ketë një vakancë pikëparit kushtetuese në mënyrë që të iniciohet procedura. Ditmir Bushati u ndal tek emri konkret dhe karriera që sipas tij nuk i plotëson kushtet e ligjit që vetë socialistët miratuan. Ambasador bësh ose në rast se ke një karrierë të pandërprerë në shërbimin e jashtëm dhe minimalisht duhet të kesh gradën këshilltar. Dhe që të marrësh gradën këshilltar me ligjin ton, minimalisht do 12 deri në 15 vjet eksperiencë pune, pra në varësi të performancës, ose do të vish nga jashtë karriere. Ish-ministri Bushati i pakënaqur ishte edhe me vendimin e ministrit në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme për shkarkimet e ambasadës shqiptare në Greqi. Unë gjithashtu prisja sot nga sekretari i përgjithshëm, i cili mbronte dinjitetin e diplomatëve, të cilët janë në përkëmbur në media. LRM të ushqehet media me deklarime për shpartallime celulash në për ambasada apo për shkarkime masive e kështu me radhë. Megjithatë, deputeti opozitar Ralf Gjoni tha se ambasadori i ri duhet të ketë kujdes në marrëdhëniet me Greqinë, sidomos për Himarën. Unë vrej edhe një trend shumë shqetësues kohët e fundit në Tiranë, një tentativë do të thoja malinje për të etiketuar Himarën, rajon nga i cili unë vi, si minoritet grek. Dhe këtë, nderuar ambasadori, ju duhet ta keni gjithashtu vatë në vesh. Luela Hajdaraga u propozuan nga ministri i jashtëm në detyrë Gent Sakaj pas shkarkimit të Erdiana Hubdarit dhe më shumë se gjysmës së stafit të ambasadës shqiptare në Greqi.